Hej njerëz të bukur, do shkojmë për brunch me shoqet sot edhe do t'u tregoj se çfarë do vesh. Do shkojmë në Sheffield, është qyteti aty afër ku jetojmë, edhe me që shoqet e mia e di që do veshin fustan, do vesh edhe unë, thash të vesh fustan. Ta provojmë. Ja se si më rri fustani. Sado që ka rripin e vet, unë do t'i vendos edhe rripin nga lart. Zakonisht nuk më pëlqejnë fustanët që kanë rripin e vet. Edhe vendos unë rrip nga lart. Jam shëndoshur, nuk më bën rripi, ha. Okej. Më pëlqen. Po shkoj se pres shoq një të vit. Edhe jam vonuar, si gjithmonë. Flokët i mblodha lart, me që është fustani i mbyllur. Parfum do hedh këtë nga Versace, që është i preferuari im. Çizme vesha këto. Qa do marrë këtë, se nuk do të marrë shumë gjëra me vete. Edhe nuk do shkoj në punë. Edhe djalin s'e kam me vete. Që kështu nuk dua 500 gjëra. Edhe se jemi në Angli, do marrë edhe xhypin. Do vesh këtë. Çantën. Edhe jemi gati. Kaloni bukur. Ciao. Po të kem kohë do të nxjerr edhe video nga brunchi.